Afro 2 vite nga emërimi në postin e kreut të akuzës pranë krimeve të rënda, kryeprokurori Adriatik Llalla ka shkarkuar këtë të mërkurë Eugen Becin. Nga ky post duke u transferuar prokuror rrethi në Elbasan dhe në vend të tij ka komanduar Adnan Xholin. Zyrtarisht prokuroria e krimeve të rënda deklaron se për të dhënë një impuls më të fuqishëm hetimeve në prokurorin për krimet e rënda, zoti Llalla ka prezantuar disa ndryshime në drejtimin e saj. Në vlerësimin e tij janë dëshmi se prokuroria e përgjithshme në bashkëpunim me institucionet ligjzbatuese dhe me mbështetjen konkrete të partnerëve ndërkombëtar po angazhohen maksimalisht për të evidentuar, hetuar dhe dërguar para drejtësisë çdo shtetas përfshirë dhe zyrtar të niveleve të larta. Mëtej sqaron deklarata e prokurorisë duke vlerësuar rolin e drejtuesit të deritanishëm të prokurorisë për krimet e rënda. Zoti Eugen Becit, prokurori i përgjithshëm, deklaron se ka komanduar në këtë pozicion zotin Adnan Xholi, i cili aktualisht është drejtori i hetimit në prokurorinë e përgjithshme. A një raport ka kontaktuar me zotin Becit në lidhje me transferimin, teksa është shprehur se nuk ka asnjë koment dhe respekton vendimin duke pranuar se nga nesër do të shkojnë në akuzën e Elbasanit ku është caktuar.